Ministri jashtë të mgën ka vazhduar valen e shkarkimeve në radhët e diplomatve shqiptar jashtë vendit. Shkarkimet kanë prekur ambasadat e Shqipëris në Londër dhe në Athin, ku në rastin e Greqis, selia diplomatike kanë betur tashmë me staf të reduktuar. Burimet të ministris jashtë me njoftuan se kreu i diplomacis ka firmosur shkarkimin e pranvera skanës nga ambasada e Shqipëris në Londër. Si pas burimeve, kjo shkarkim ka ndodhur në një kohë kur skana është në përfundim të mandatit të saj tre vjeqarë në ambasadën shqiptare në Londër. Ndërko, Ministri Cakaj ka larguar nga detyra edhe dy diplomatët e karierës, Florian Nova dhe Enkelej Rizaj. pas shkarkimit nga detyra që mbanin në Athin, ata janë thirur në Ministrin e jashtme për të shërbyrë si pas nevojave që mund të ketë kuj institucion në vazhdimësi. Shkarkimet e fundit kam bërë që ambasada shqiptare në Athin të mbetet vetë me ambasadorën Ardiana Hubdari, e cila ka marë mas disiplinore pas humbjes e 100 pasaportave dhe emigrantve në shkur të këti viti. Për këtë të qështje pak ditë më parë, Ministria i Asht me vendosi edhe shkarkimin e konsulit shqiptar në Athinë për vinë gjikuria. Ditët e fundit, Ministri i Asht të më gëndë caka i ka njoftuar një val shkarkimesh në shërbimin diplomatik duke lerguar nga detyret që mbanin të pak të 20 persona.